Dimitër Anagnosti, kina asti me stim, plot ide dhe vepra të bukura, njeriu i mençur, fjalë pak dhe shumë gentil, mjeshtër i rrëfimit kinematografik, personalitet në fushën e artit dhe kulturës kombëtare, ka festuar 80 vjetorin e lindjes. Kjo ditëlindje është ndruar në një festë artistike, ka ofruar dhe mundësinë një rrëfimi përmes imazhesh të veprës së regjisorit, i cili ndjeti paq dhe komod me veprën e tij, realizuar viteve. Mikrofoni i Arratis ka mbledhur copsa rrëfimesh dhe urimesh të kolegëve dhe bashkëpunëtorëve të jubilantit, por edhe një rrëfim të shumë pritur të vetë Anagnostit, që na tregon për aktin e krijimit, ambicien profesionale, jetën pas kameras në shëzhirim dhe dëshmin për mes imazhit, gjurmën domethënse dhe autentike në historinë e kinematografisë shqiptare. Më ke thënë një herë që jam shumë mirë në pozicionin pas kameras. Çfar magjie ka ajo kamera? Shiko, filmi ishte art figurativ. E ka filluar jetën e tij pa fjalë. Ne kur e fejtë më dhejtë në fotografisë me Chaplin në vjetë. Është i raporti me disë imajit edhe fjallës në ekran, jetë është e folur, pa ma. Nuk mund tjetë fjallës që është nëmër një në teatr, ashtu si që nuk edhe këshu, që nuk do tjetë fjallë kërësore kërë në teatr, në film, do tjetë imajit, flasë. Që të plotësoj këndi emocionin, këndi të mendimin. Unë jam susi juj, do të mësaj shkrim, këndim, do të tregoj pse bie shiu, bora, sa të nalta janë malet tona. Ky është libri juaj i parë, dhe quhet Abetare. A, B, ta, re. Arë së dajtë në tim. Për shëndetin ton dhe për shëndetin e të bukurave sinjorina. Bravo, Vipin! E sa thua në kanë betu? Ta është i sa po dolim njërat e mbiqë betan. Fitore! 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 Ura! Fitore! Ura! Ka që ishte puna, Murgjin. Thank you.
Sulo! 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 Po një zë vëngon nga lumi, më buqet, më zjon nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se pëlqet, kërcet fortuna, fryet vjosa, derdhet puna, skuqet semani dhe trini, tridhet beu dhe zëngjini, se pas vdekjes, nriti jeta dhe kudo që mon trumpeta, ngreuni dhe pjeruni, korini dhe shtypini, katundare puntor, që nga Shkodra, që rëvlor. Sa e ki orën në shok? 8:05. Po ti s'paske vajtru shkollë kështu? Po ty shte duhet. O, u që nga ina që i mati, s'ma mori mëndja. Puna imi një jam ina që. Po kujt i njave more dreq kështu, ha? I kujt jeti që thilesh në këtë mënyrë? Ha? Ha, dhe fol! I jua, jam i shtetit, jam. Si? Për lafe je i vetëmi ti? E po lere, të një të thamë, fal. Jam ngo për unë me premtimet e ti. Hajde me ashtë në banjo. Sa e ke orën o shok? Ti e di që unë nuk kam. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Ky është tim vla. E një, e një. Miri! I dua në njerëzi, ti kemi që në para, shtëpina... U arrit vetë marveshja me Shqipërin? U arrit marveshja. Mendimi ju e për Shqipërin, general? Është një vënd ku kemi shumë të vërarë. Sa? Faleminderit, general. Ta zotrinë të janë të huaj. Duan të pyesin mos di gjë që bë ai. Ai që të nxiu jetën. Ka shërbyer në mullirin e këtij fshatari. Në një dezertor. Po, dezertor. Si e kishte emrin? Se di. Ne i thrisim ushtarë dhe ashtu i mbeti. Dëgjova se i mblidhin dhe vendosa ta nxjerrë ta dorëzoj. Le të preti varfrin në vend ti, thash me vete. Nele të zije! Kor! Kor ka se talë për pjetë moj të gënje u adë. Pa erë të merë mali për mua e ke një halë. E kam. Të martojnë djalin. Shaka gjesh.
janë i dehur. Më grabitën. O, që në kënaqëm. Djallë! O pashra i nënës, e a u të një të jetës. Kujtët? I e bazikës. Gjoleka, djali a bazit, e? Oh, oh my god! Sa që nga rritur më në mirë, unë jam kumbara që të kamara flokët. Si është a bazi? Mirë. Po nëna? Mirë. Po nëna ja plakë? Kam vdegu. Oh, më vjen keq. Si ikën koha, a? Grafiku gjaj madhe këtë mëndi që duesh edhe investime, lënë të pare, lëmbratore, teknologjisë, sepse duesh në gjitha këtë gjera. Nuk po them se ishte teknologjia me mirë këtë, por gjithës e ishe Gjermane, a refleksëm të ta që dhe atërë u prodhua jesë në shumë, dhe po ne bëni filmat. Kjo është një për në rëndësi, pas taj se si, që është tek se cilë më vete, këtë për në tek ve për në vete, dhe subjektin e vete, në natyrën e tia, në shikime që kishte, unë s'kam bërë temën e ditës, shumë pak. Ishte zgjedhje e mençur, e juaj apo dëshirë prirje? Jo, nuk është punë prirje këtu, po ti ke këtu di një krimtari të tënde, në di, cili këtu të realizohet për mes një industrie këtu. Nga një producent që quhet shtet. Dhe ai shtet thoshte këtu, ne arti ne kemi ideologji, kemi program. Tani secili bënte këtë si mund të këtu, si kishte ato prioritete vetë. Edhe kanë bërë ato filma që janë bërë. Unë duke qenë këtu që kam bërë për shkollën për kamerë, tash i thonë di drejtor, por nuk është fjalë drejtor, është regjisor kamere. Bën gabim që thonë di këtu di drejtori kamerës, jo, nuk është regjizori kamerës, pëse se bëndaj një regjizor të ti, këtë në që organizon e këtë bëndaj. Dhe, kisha dhe, bëndi që bëja skenarët e mi, këmë këmë bërë skenarët për kolektë mi, këtë tjerë. Dhe, kështë që ishta situashe di këtë, i panvaru në këtë përzgjedhje, këtë këndi të temës, këndi të subjektit, dhe në trajtimin e ti, sepse shkolla që kam marrë ka qenë një shkollë e zakonisht serioze. Diktaturat kanë edhe një fund. Dhe këtu kur të vi ai fundi diktoni si do dalim të gjithë ne këtu. Kur të shohim mbrapa këtu. Po, tek e fundit ai që shteti që ishte producent e dik do të respektoj atë. Megjithatë un jam munduar këtu që të bëj një krim të ri këtu që mund të ketë një jetë më të gjatë. Dhe kur do të bësh një gjithë të tilë, të pa tjetër këtë, do të kush vlera këtë. Vlera këtë, që borojnë këtë nga veqorit këtë, e kulturës këtë, e identitetit këtë, e historisë Shqipërisë. Sepse ti imitosh italianin apo amerikanin e këtë, nuk është në një zgjidhje këtë. Do të qka, diqa do të boroj këtë nga struktura e këti kombi, nga kultura e këti kombi, nga historie e këti kombi, nga mentaliteti e këti kombi. Dhe nga dashuria këtë mundi e ti, s'ka tjetër. Amsohet të bërit film dhe qëfar fut se cili nga vetja tek filmi? Teknikën dhe mënyrën e në mund të amësojnë të gjithë. Artin nuk e bëjnë të gjithë. Që të bësh artë e dikë, du të keshë e dikë, du të një dhunti tënde në di, këndi që quhet talente ose si dua quaje këtu ndi, po një dhunti këtu për të bërë këtë filmin. Po ama duke pa të parasysh që ti bën një vepër këtu e cila nuk është këtu një vepër këtu që do të ketë shumë dialogu këtu më pse. Sepse kinematografia ishte e madhe edhe në kohën pasë. Marrim Chaplinin edhe tjerë. Kështu që raporti midis e di imazhit me fjalën e di këtu është kë ajo vështirësia e madhe e këtu di me që ka një kineast e di këtu për të bërë një vepër filmike dhe jo një vepër të folur teatrale këtu di që them edhe një film teatral. Po duke bërë vetë skenarin zoti Dimitar edhe si thua është duke pasur passion tek fjala si e ke ruajtur këtë ekuilibër mes imazhit dhe fjalës që ka qenë e juaja në për filma të ndryshëm.
sigur që unë kam provuar të bëj dramë, kam bërë dramë, këtë të bëjnë skenë, këtë ndishtë të tërgjë, aty është fjalla e para. Në kinë mund të grafi është imajë, portreti, shikimi, sytë, sepse këtë në film shkon afrë deri, do më thënë në dim, plan të afrët për të parë, këtë një gjendim psikologike, të aktorit e di për rolin që luan, këtë që është që filmi ka një një raport shumë më të fort me spektatorin, në dikë, kurse në teatrë një që ka një distancë reale, kërëndi që kjo është. Sa i mundim shumë është përgatitja një filmi? Si është një proces, është një proces kërëndi ka një subjekt që ti të lindë, në dikë, qoftë se ti merë një letërsi, kërëndi bësh, apo i ke një vepër originale, kërëndi, ka, kërëndi, stadet e vete, fillon të qohet, edhe qohet edhe i deri atje këtu, kur ajo tashmë ka nevoj këtë dalin shesh në gjërimit. Nuk, po kjo të është një qështje që është individuale, personale, këndi, është do kryuse, cilë do kryuse. Të merë malli për atë angthin e krimit të një vejper përmërsisht, se ke shkrua romanë. Angth atyre s'kam pasur kërkur në një herë, por amak, një gjëndje emocionale, një gjëndje, që është gjithmonë edhe në një veprimtari të brendshme, tepër domethënë të fuqishme këtu ligje. Të gjësh edhe të bësh të saktën edhe këtu. Në sheshën e gjërimit duhet të gjërosh shumë. Dhe jo të gjitha do dalin në ekran. Po ti këtu në qoftë ti kur vjen të gjë bambas, na mungon ky kuadër, se mund të kishim këtu. Dhe kjo është problemi. Prandaj duhet të kishim një lëndë këtë në të filmuar të mjaftushme këtë në këtë këtë. Dhe këtu pastaj këtë është e problemi këtë si autori dëshorohet të me vete në ti. Letëri dhe kjo, letëri dhe kjo është e meta, e subjektive. Është mirë në më thënë që a i këtë të konsultoj këtë me njësë, që të bjerë filmin edhe në në njëta dhe unë nuk e di se sa interesojnë në masës të njërzve të ndi spektatorve që shofin edhe këtë bisedë tonën. Se janë qështë e këtë një teknikës e djetë të guzhinës të themi. Të guzhinës janë, po vinë një moment që Dimitër Agnosti thotë, po, kjo duhet dhe ka që më të e për nuk duhet. Kjo është arti pas taj. Sigurisht, një moment do t'i vësh pikë, pa diskutime, se nuk është pa fundit, dhe është e rëndësishme i momenti kur të thosh stop, mjaftë me këtë. Ashtu si që bërë në di një kuadrë, një dubl, një të dytë, një të tretë, dhe apo këtë unë, dhe. Po nuk është më i mirë dubli 6 i 7, dhe t'i eshe sigur që është i dytë, ose maksimum i tretë. Nuk më hiqet nga mendja momenti për para se të thuhet çak, që thuhet aksion, që thuhet sot. Ishte e magjishme. Të njëjtin gjë, të njëjtin impresion si para 20 vjetëve, si para në 2007-ën me Gjolekën, Djalia Bazit, Ibiria Bazit. Është ai çast është i njëjtë tek Dimitri me aktorin. Do thotë është si punë, si thua si ata doktorët që pa folur të gjejnë ku e ke. Ai afroi ku e ke pikën tënde të dobët që të afroi, nuk fliste, herëherë prekte flokun, vinte dorën në shpatulla, ishte një energji e madhe pa folur. Në qoftë momenti ishte për të folur ulët, ai thoshte nuk bërtiste që si thua aksion, aksion, thoshte. Në këtë çast më vjen tani në mendje dhe jam i emocionuar në këtë 80 vjetor të tij. Është nder për mua që kam punuar me të dhe për të gjithë artin shqiptar është gjë e pa zëvendësueshme. Anagnosi është asi i kinematografisë shqiptare. Anagnosi u kërkon të tjerëve ato që i kërkon vetes vet. Unë jam mirënjohës sepse kam bërë 5 filma me të. Nëse jo role kryesore, por e falenderoj për kushtimin, për profesionalizmin dhe për miqësin që kam pas me të. Që ka qenë merit e ti miqësia me mua. Nuk kam qenë unë protagonisti, ka qenë ai. Ai nuk të merë për mikë në film.
Ai të merë në film kur i duesh domosdoshmërisht. Dhe unë, për të gjitha këto që thash, jam mirënjohës. Dhe ai kalon shumë filma të nivelit lartë që mund të konkurrojnë kudo në Evropë edhe në botë, si pas meje. Një nga pedagogët e mi ka qenë anagnosti, nga i cili kam mësuar shumë. E para, seriozitetin në punë, korrektesën dhe mënyrën se si punonte me aktorët. Në kohën që unë kam qenë student, ai më zgjodhi për të interpretuar në filmin Dueli i Eshtër. Pra kam interpretuar në filmin e parë, në të cilën unë fillova karrierën artistike. Por fillova me një regjisor të shquar, i cili në të gjithë krimtarinë e tij ka treguar që është një vlerë e artit kombëtar. Jam i sigurt që çdo vepër e tij do të mbetet në fondin e art të artit shqiptar. Një njeri i komunikueshëm apo pak i tërhequr dhe pedant? Nuk mund të them se ka qenë shumë i komunikueshëm, por kishte një personalitet që herëherë dhe distancohesh dhe largohesh, të dukej sikur unë kam hyrë vogël në kino studio të Taqo, ishte ai regjisor i madh, edhe opo. Por është e kundërta, të paktën në atë rol që kam pasur unë te Gjenerali Ushtrisë së Vdekur dhe në atë bashkëpunim të disa ditëshëm të shkurtër që thashë, ka qenë një mrekulli. Ka qenë një njeri tjetër me shumë bon sens, një njeri shumë gentil, i kujdesshëm deri në detaje që jo gjithkusht e bënte. Për shembull në Vlorë isha vetëm unë dhe Roza ka fjetur me mua, dhe që të mos rria unë vetëm. Do më thënë, deri në këtë përkujdesje. Thash që në bord të kino studios ishte nuk i afroshe do të, jo, nuk i flisje do të. Por i, njëri kontrasteve, njëri më nëqur dhe i talentuar. A i është i paritëshëm, është një njëri që është, do më thënë, kërkus deri në fund. Dhe filmat e ti janë sot të kësaj dite nga më të mirë, dhe disa nga do filmat kanë marrë shpime ndërkombëtare. Dimitri më kam suar një gjithë madhe. Ishim në filmin Dueli i Eshtër dhe operatori filmit u kthyr për një mbledhje partie që do të bëheshë në Tiranë. Ata e zëvendësova unë, me që isha operatori i dytë. Edhe atje ishte Ricard Ljarja në një pozë në motobark me dorën kështu përpara, edhe korespondonte me kapten Rahmion. E kompozova si pas gjithë regullove, gjithë të tjereve, edhe i tham, ta që, më shifi qike. Po mirë për e ke, më shifi qike si, më dëmë dhe kam, si fillim, si thua që edhe kam mund kurajo, që të kem një këshil një gjë. Edhe e vërë si unë, am lejo të lu i qike, po si thë shumë, edhe e erë dhe e lëvizi panoramën horizontalisht, qërë të them, 2 cm në bishtëve. Dhe si unë, ishte përmirësuar shumë. E thash, oh, sa mirë që ka bërë kështu, unë e vura si pas rregullave. E tha, rusët thonë, qut, pak donë, është ajo që e bënë artin. Edhe më të vërtet, aty e kuptohë një gjithë shumë madhe, që artin nuk bëhet me matematikë, nuk bëhet me hamëndje me tjera gjë, po bëhet me ndjenjë. Në qovë se ndjenjë artin e mirë fillë, që tu është që se qështë, atëherë do të bësh edhe do të arrish. Ke Dimitri Anagnosti më pëlqente mënyra se si ai shkruante skenarët, sepse ishte edhe skrupuloz. Në shkuptim skrupuloz. Një film për shembull mund të ketë afërsisht 500 plane, 600 plane, 700 plane, 300 plane, 350 plane, varet në bazë të sasisë së filmit. Mirpo Dimitri, unë e merr një e lexoj me shumë vëmendje, po dhe njëkohësisht te kronometronja. Dhe pasaj, po të themë, do më thënë, fsheu razi për sëri prapë në montaj aty në këto tjerat me të ide që unë nuk kisha punuar asë njerë me ta, unë për sëri prapë vinja e shikonja këtë loj plani, ore sa i gjati ishte këtë plan. Kotër, si rastësisht, pa e kuptuar, po e mbaja brënda vetestime, cilin asë Dimitrit nuk e kam thënë do njerë shumë. Po konkretisht, pra, Dimitri për mua ka qenë se si, në më thënë, shkrua se skenari. Unë aty për ti kam mësuar. Por se Anagnostit është më shumë tek skenari. Mundësia që ka që ta pareqesi disi intrigën të
të veshur me një realitet të cilit ne i referohemi kur do herën ko, bën që ka prodhuar disa bisha kinematografike që janë personazhet e vetë. Ajo që, se unë tani po shikoja një sekuencë të Ndreklusës nga Dueli i Heshtur, apo Agim Qiriashin, do thotë krijon një galeri personazhesh të si të pavdekshme dhe në fakt, po të shohim ka dy elementë filmi, një narrativ shumë të fortë, dhe sekuenca vërtet personazhesh që janë të pavdekshëm. Nuk është regjia skenës në fakt, është po themi regjia personazhit brenda intrigës historike. Ka këtë dualitet të fortë, këtë ekstrem fort mes tepër referencës historiale dhe tepër po themi aksidencë karakteri. Kjo është për mua specifika e Dimitar Anagnosit, dallim me kinastë të tjerë shqiptar. Ai meriton me tamam fjalën profesor. Profesor në profesionin e vet, shembull profesor në Thonjza si familjar dhe si koleg. Gjithmonë mëson dhe në këtë moshë që është, mund të mësosh diçka. Ne rrim bashk, familjarisht, dalim bashk dhe gjithmonë unë e shikoj në dritë syrit dhe dëgjoj çfarë flet, çfarë vahiret nxjerr. Si punonte Anagnosi? Anagnosi ka një stil të çuditshëm. Nuk mund ta përshkruaj dot, nuk mund ta them dot, po vetëm një gjë i kam vënë re, që ai çdo gjë kur gjironte donte që ta prekte vetë me dorë. Domethënë, ajo ndjesia e si puna e Anteos që pose preku dheun, atëre krijoheshin ato momentet ngjarjet e jetës. Dhe profesori kështu ishte, domethënë, të gjithçka ta prekte me dorë. Unë do përmend këtu Lëkuqet Mimore, apo prallë nga e kaluara, të cilat janë vepra të pavdekshme, në kuptimin që nuk janë të indoktrinuara. Më thoni, si mund të bëhet ndryshe prallë nga e kaluara? Të marrësh një vepër të çajupit, të adoptosh në vepër si vepër kinematografike dhe të bësh një film që për mua do të jetë i pavdekshëm. Pse ka karakterësh shqiptare, ka aktor të shkëlqyer, ka atmosferë kinematografike të tjera. Prandaj, them që është një jubile që vlen të kujtohet në omazh të të gjithë kinastëve shqiptarë që kanë vënë themelet e një arti i cili ruhet për fat të mirë në arkivin e filmit shqiptar, në arkivin kombëtar, që është një pasuri kombëtare. Çfarë është filmi për ju? Çfarë është kinemaja për ju? Një mundësi këtu e di për të thënë veten time se kush jam e di këtu dhe çfarë më intereson e di kush është populli im, çish historia ime këtu ndi kjo është filmi. Gjithçka këtu që e di që buron e di këtu di nga një kulturë këtu dhe nga një veçori kombëtare këtu që ka ky vend. Si e keni bërë ndërthurjen e historive personale, të njohurive personale, me atë që është kombëtare, për ta dhënë në celuloid? Të që unë kam folur shqip në familjen tonë, një të ndej kërë ndi, dhe gjua është ajo kërë ndi kërë që na bashkone ndi, kërë në komunikone ndi, kërë me atë edhe me nuansat e ndi pasurise ndi që japin të gjitha zonat kërë ndi, ndi. Si kundër dhe për etnografinë këndi, dhe për kostomin, dhe për të gjitha këtu, është një pasuri goxha e madhe që një vend, një popull kaq i vogël këtu ka një larmi kaq të madhe këtu, një vlerë kaq të madhe këtu kulturore këndi, dhe estetike. Nëse kthehemi pas në kohë, në cilin shërgjirimi do të pëlqente të qëndronim për ta sjellë dhe si moment kënaqësie po dhe si moment të vështirë pune? Unë nuk mund të bëj një kategorizim ndi këtu, di ky është më mirë, po nga opinioni i përgjithshëm e publikut, sigurisht disa janë filmat më që janë vlerësuar më shumë, janë parë më shumë, kanë marrë më shumë dhe trofe, ndi në dhe brenda këtu e jashtë në Evropë këtu, ndi kështu që në këtë drejtim kam ndjerë vetëm mirë, kam qenë i vlerësuar, kanë krijimtaria ime. Çfarë ka ndodhur me ju duke parë në ekranin e madh të Millenniumit filmin Prallë nga e kaluara, i cili u restaurua? Dhe unë kam qenë në sallë, kam provuar emocione të papara, të them të drejtën, pavarësisht se e kisha parë dhe në televizor, por rishfaqja ishte një gjë e mrekullueshme. Po tani çfarë ka ndier vetë regjizori që shikon veprën e tij të çfaqur mbas disa viteve dhe thot, po, nuk kam gabuar as gjë kundi.
Jo, gjithmonë ka përmirësuar edhe të paktën edhe autori, po, edhe ka, kjo, kjo mund të ishte për kështu, kjo mund të kështu, edhe tjere. Unë gabime të vaja s'kam bërë, qërë drejtja, si do mos gjendë kryesore në zgjedhjen e aktorëve të parkën. Sepse dhe ke fundit edhe aktorët do komunikojnë edhe me masën edhe. Ata nuk e dinë dhe emrin e regjizorit, sa si duhet fare e kërët, edhe. Emrin se që regjizorit edhe. Të qofin edhe interesin e aty është edhe e veçanta kërët. Dhe është do jetë të buroj këtë ti nga ky vend, nga kjo ky identitet kombëtar, kjo një veçantë kjo nga në radhë parë nga gjuha shqipe. Emocione para premierave keni pasur? Jo, nuk kam premierë, nuk kam absolutisht atë. E unë në premierë e quaj ndonë të një fest, kjo në një dhe kjo azitë. Po, premiera në kjo në studio, kjo në një, kjo në filmi, nuk ka që një njarje, më të vërtet e di që edhe për fasus e di farë mënyre të si që provaj parë këndi me një salë plot këndi për të parë se si e di edhe më kujtoj të një edhe bërë ka veqiu një tharë këndi më në fund filloj kënë studi të bëj filma një për kjo ishte në më dhe në di në që këtë e pruar këndi për të drejtë edhe po ka patru një entuziasm të jeshtë akonë shumë këndi në i filme edhe nuk e di, bardhezi, vërtet e di, po bardhezia do të shkonte edhe shkurt, me njëra nuk do shkonte mia i film, po bardhezia do ishte shumë. Jo vetëm e ti personale, është feste një komunitetit të tërë. Janë njerëz që kanë qenë bashkëpunëtor të ti në filmat që ka realizuar, janë njerëz që janë inspiruar nga filmat e ti. Ne kemi detyrën të marrim ta përcjellim këtë zhgënjë kulturore që kanë krijuar këta regjisorë të ndenjë. Dhe ta çojmë përpara. Ka kinastë të rinj të cilët duhet dhe kanë shumë për të mësuar. Duhet patjetër të referohen kësaj kinematografie. Është kinematografi që përfaqëson në fundit një kulturë kombëtare. Është kinematografi e cila nuk është të thënë që ka mbaruar. Nesër Dimitri mund të fillojë një film tjetër. E do të ishte shumë mirëpritur nga qendra. Shpresojmë që të inspirohet dhe jo vetëm të shkruaj, por edhe të përpiqet të ekranizojë shkrimet e tij. Është një nder besoj për secilin nga ne që të jetë në krah të çiftit Anagnosti,
në 80 vjetorin e një, le themi, monument gjallë të kulturës shqiptare, i cili në një farë mënyrë në ka dhënë modelin jo vetëm të artistit, jo vetëm të një arti të jashtëzakonshëm, por edhe të mbijetesës së artistit përtej çdo limiti. Pastaj është dhe vetë Dimitar Anagnosti me personalitetin e tij, me klasën që ka të një shpirt aristokratik, që ashtu siç thot shumë mirë ai në librin, në romanin e tij të fundit, në ditën e gjyqit madh para Zotit nuk do të kemi nevojë për përkthyes, sepse ai flet gjuhën e shpirtit. Kështu që le t'i urojmë gjithë bashku jetë sa më të gjata për nesh. Ai është pedagogu im, mësuesi im dhe krahasë simpatisë se realizon kam dashurinë si një pedagogu im i cili për jetë vërtetës ka qenë shumë i impenjuar gjatë kohës që unë kam bërë mësimet dhe mund të quaj edhe krenar vetën që jam zënë si ti. Është çuditshme që sot e mbush 80 vjeçorin dhe mua më duket sikur domethënë është një gjë e gënjeshtë, nuk është e vërtetë sepse unë shoh energji, shoh dëshira të tij për të bërë art, për të prodhuar përsëri artist, gjithmonë që vëmendshëm, shumë i vëmendshëm për këtë gjë. Shpesh herë këshillohemi bashkë. Realisht është një nga krijuesit më të mirë që jam ka pasur këto 50 vjetet e fundit, jo vetëm kinemaja, por në kuptimin më të gjerë artistik. Është një krijues më për masa, të cilat vlerësohet nga ne, por edhe nga në sferë ndërkombëtare është i vlerësueshëm, jo vetëm thjesht me çmimet, por edhe me prezencën e tij, me kinemanë e tij, me këtë. Unë i uroj jetë gjatë dhe do kisha dëshirë që të paktën nëse fizikisht nuk kontriboj, të ishte më pranë ose të afronin më pranë në konsulta e tij, do ishte shumë e mirë për të gjithë krijuesit, sidomos për këta të rinj, të cilët për hën nuk kanë ndonjë idhull. Sigurisht për ca rrethana të caktuara, ime më punonte në studio dhe unë doja të bëhesh artist. Dhe njeriu i parë i cili më ka hapur rrugën dhe më ka treguar, ka krijuar dhe mbështetjen, ka qenë në Taqo. Jam shumë mirënjohës dhe i uroj nga zemra jetë produktive dhe shëndet. Në këtë moshë që është Anagnosti, gjëja më e mirë, më e bukur është si unë t'i uroj jetë gjatë. Për krijimtarinë e tij është folur vazhdimisht, jo vetëm nga kritika, po edhe shikuesit që vazhdojnë edhe sot të ndjekin krijimtarinë. Është punë e suksesshme që mas 40, 45 vjetësh, 50 vjetë që ka Anagnosti si krijues, punat i respektohet. Unë kam punu me Anagnostin premier. Unë për herë të parë aktor, Anagnosti për herë të parë regjisor. Ka qenë edhe Viktor Gjiko. Dhe kemi kalu një jetë të tanë bashk. Sigurisht që është mjeshtër i zanatit, ka bërë filma vërtet që mesin, vërtet mesin. Dhe në sajtë punës kësaj plejade, unë e kam thënë dhe vazhdoj të them edhe nuk e qaj kokën fare, që në vitet 60-70 kinemaja jonë ka qenë një kinemaja jashtëzakon profesionale. Kompozicioni, mjeshtria e aktorit, mjeshtria ndërqimit, mjeshtria regjizurës, dhe në kohë, si gjiroshim ne, Hollywoodi nuk ishte fare monalt. Sigurisht atje ka esme hapa gjigant, edhe ne kemi hasë me hapa gjigan, po të kunërten. Kështu që kene maja ne e marum, këto të rritë e sotën përpichen, janë shumë talentuar, djem të ri vajzat rreth, jash zakonshëm, jo të gjithë sigurisht, po s'kanë mundësi, ne patëm fatin e malë që patëm mundësi mu shprej, sepse të bëshin dhe në 14 filma, 14 filma, 5 aktorë, 5-14 sa bojnë, këtu që kaluin, gjysë ma Shqipëris kaluin të film. Që të thëmë, këtu që Anagnosti, Dimitri me i fjallë, është një nërë përkrusorët e kinemat shqiptare. Absolut.
sigurisht edhe Roza, bashkëshortja, kanë ndihmuar njëri tjetrin në të gjitha kuptimet, edhe si bashkëshort, edhe si kolegë. Unë gjithçka që di, shumicën ndërmuese e kam mësuar nga Ana Gnosti. Sepse për ne të rritë kur shkum atje pavarësisht nga profesioni, Ana Gnosti ishte simboli i profesionalizmit dhe ta kishe mik dhe të mësoj nga Ana Gnosti ishte një gjë që nuk i takon të gjithkujt, unë e kam pas këtë fat, sepse kisha një njohje të mëparshme me familjen e Ana Gnostit, kështu që ajo ndikoi jashtëmase shumë formimin tim. Bashkëpunimi ka qenë shumë i gjatë, sepse unë dhe vetëm gjatë periudhës shkuar para 90-s që nga pozicionet e mia të ndryshme që kam pasur në Kino Studio, ka qenë i përditshëm, por njëkohësisht edhe bashkëpunimi ka qenë mas viteve 90, gjatë periudhës që Ana Gnosti ishte detyrë drejtuese, unë isha në atë kohë drejtori i Alba Filmit dhe ne së bashku me një grup kinastësh bëm platformën e kalimit të kinografisë nga si thua kinografi socialiste në kinografi të ekonomisë tregut, falë saj që lindi dhe ligji kinemas dhe që në kontare kinografisë. Unë përdëshim në periudhën e angazhimit tim në media, takimet kanë qenë më të ralla, po këto dy vjetë e fundit jemi taku më shpesh dhe përveç se do t'i uroja një jetë sa më të gjatë, sepse është një nga, unë do të thosha një nga vlerat e pakta që ka ky vend dhe vlerat ngelura, sepse mund të ketë edhe vlerat tjera, por nuk janë akoma, jo vetëm në përmjet veprës, po edhe në përmjet mençurisë të ti, thjeshtësisë të ti, edhe të themi një kombinimi perfekt bashkë me Rozën, që janë dy njerëz jo vetëm nuk të shqetësojnë, po vetëm të japin një burim pozitiviteti ekstrem në kohë jo fort mira që jetojmë. Tani të ndonë dhe njerë të shosh vetë, veprat tuaja? Që vetë një është me rallë, nuk është, nuk, jo, nuk, prallën e një, se ishe restauruar të një dhe pashën. Ajo ishte një gjë shumë pozitive dhe kam falëndëruar të gjithë, dhe sepse ishte një film i veçantë, një film me emocion, një film me aktor të mirë. A mund të ma përshkruash veten me fjalë në shërgjirim? Unë besoj se që regjizori është kërë i drejtori kërë i orkestrës, që ka kamerën, ka aktorët, ka zërin, ka të gjithë, të gjithë këto do të sjelli këtu në qëllimin e një momentit të caktuar, këtu të gjithë të jenë edhe profesionistë të mirë, këtu dhe të bëjnë detyrën e tyre të dikë. Dhe në gjithmonë në shërbim të aktorit, sepse aktori këtu punon me veten e tij këtu. Atë nuk duhet ta lodhësh, atë nuk duhet ta mërzitësh, këtu po duhet të di këtu që ai të vinë momentin maksimal. Dhe çdo gjë bën në shërbim e di këtu të aktorit. Përndryshe këtu edhe ai lodhet, edhe ai mërzitet, edhe ai domethënë e humbet shkëlqimin e momentit. Pra, keni menduar për të gjithë grupin, po për ju, kush ka menduar? Për mua ka menduar kjo zonja, edhe që kam këtu pranë, edhe unë, edhe, sepse këtu edhe kjo është një kritikë, edhe që të shikoni, jo betë me di me mëndi, po me zëmër, edhe unë bëjmë nervozit, edhe pas e i kërkojnë djesë, sepse kjo i ka drejtë. Në përvjetorin tuaj, Dimitar Anagnosti, bashkëshort, ju ka bërë një surprizë shumë të bukur. Është ngjitur në skenë dhe ka lexuar një poezi. Ndërsa, unë dua që me kamerën e Arratis, t'i bëjmë ne ati një surprizë, që me ndivën tuaj, çfarë mund t'i bëjmë surprizë? Unë i shkruja në kartolinën time personale, se atë nuk e lexova këtu, sepse ishte mjaft intime, domethënë. Po i thash duke uruar shëndete, je gjatësi zbashku, e i thosha je një minjerari, i thash, se ka akoma për zvëllu të Dimitri. Dhe unë i premtoj që do jemë krati gjithkohën, dhe janë ditët që ngelen në memorje, ma mërmenja që dhe Dimitri sot duhet jeti lumë tërë për te, ditë për gjithë ju që ishit prezent. Jo vetëm që keni provuar dhe po vazhdoni të provuar një emocion të bukur, po jeni bërë shumë e bukur sot. A e ka vënë në re Dimitri këtë fakt? A i thot gjithmonë ti e... Po të them drejten, bukuria sot është vetëm nga gëzimi brëndshëm, them drejten. Ka rrjedhur koha shpejt apo nga dalë, zonja Roza, si me ndonë, kër e këthen kohën pas? Shumë shpejt. Dimitri thot, koha thot i kënë si lumë,
nuk është si shiu që në shterë mbledh. Pra në qesh, argëtohu, thot, mos ma i nadë. Qesh, argëtohu, gazi jetën të zgjatë. Qesh se koha ikën, si lumi që rjellë. Koha së është si shiu që në shterë mbledh. Qesh. Qesh argëtohu, mos ma i nadë. Gazi të bën shnet, gazi jetën zgjat. Shiko, kam edhe një ide të bëj një biznes, të hap një palesër, gaz hare të shes. Doftoj gjithë gastorët, tranjerët e gazit, të ndezin gëzimin të shuajnë marazin. Dikush do të thotë, po që është ki biznes? Unë do t'i them, tjerë të rena shesin, unë gaz e gzim do shes. E me qenë që nuk mund të ndaj dhe me thanë janë më te për të kryu atmosferë, po sa mundem, sepse dhe emocioni më kanë ardhë fmit, me nipa, me mesa, dhe du t'i përshnes edhe ato me këtë rast, me atë pashajnë në ndritur, Joni që ka qenë i vogël edhe sot është bërë, do gjadjale është bërë 1.80. Ti përshnesh gjithë nipin edhe mesat, mesën time. Nga qedhin a erdhe me kalin fluturus, shtëpina e ndrite, o angjel ndriqus, me sy të shkatulli, me floket flori, në ngrohen e shpirë, në ngrohen e gjijë, në endeze sërish tjetën dhe gazin. Po ti nuk vonove, fillova avazin, avazin e vjetër, me zhurë, me rëmuj, në lollet cvilite, në bëre për ujë, në puthe, në oqe, i këpirdhu në the. Pasha i zbavitet, shtëpia kumbon, po dita e ndarjes ti nëzisht po afron, valigje të rëna gati u bën, fjalët e pathëna ngelen pathën, lotët në sy dridhen parën, gali pashaj t'inglin për pjet, t'urfodon në gjemon dhe gjëshduket në red, lotët e nanës nisim dhe ketë, bon viaggio, tesoro, kozi e la vita, po ne do t'presim të rikthehet dita. Katër muret heshtin, bie telefoni, alo, jam pashaj në dritur në Milano, Joni, po ikë more djallë, mos në bëj shaka. Kur s'mund t'jesht një tali, pasha? Dhe s'funi, se s'du dhe më thënë, trazim, thotë, se gjithë kjo ka dhe trazim brënda. Drita në vetetim, kërisma në ushtim, gurin rokullim, pengu si mërmërim, përehje për shpirt nuk ka. Kjo ishte dhurata ime. Me fjalët e një vajze që ka jetuar gjatë me babajnë dhe tani vazhdon të ndjek nga larkë, cilat janë ato karakteristika të babaj Dimitër Anagnosti? Dimitër Anagnosti ka një zëmër të jashtëzakonshme, është ka një kurajo dhe një guxim të jashtëzakonshëm, edhe sikur diçka, një pikatore nga guximi i tij të kem, domethënë do të jem fatlume, edhe ajo disiplina e punës së tij është e paparë, kështu që këto gjëra mundohem që ti kem edhe ti përdor dhe unë jetën time. Me qënë se e ke mundësin, edhe kur t'jepet emisioni, ti do jesh larkë, qëfar do duhet t'i thoje për mes ekranit? Babushi im të dua jesh zakoni shumë. Dimitër Anagnosti është padyshim një nga majat e filmografisë shqiptare, është një gurë themeltar, jo vetëm si një nga pionerët e parë që themeloj kino studion Shqipëria Re dikur edhe më vonë, ajo që u quajt Alba Film, por është edhe një nga emrat më të nderuar, një emër i madh që është një themelusi jo vetëm nga pikpamja e një institucioni, po edhe nga pikpamja e një estetike të tërë, një kinematografie të tërë. Me filmat e tij ai u bë një shkollë e madhe edhe për brezat që vinin, me
gjetjet e tij brillante, me subjektet e tij të mrekullueshme, me teknikën e tij të jashtëzakonshme originale, ai la gjurmë dhe padyshim që së paku një pjesë e madhe e filmat e tij janë filma antologjik, do të jenë një referencë gjatë historike e kinematografisë shqiptare. Është një peshë e rëndë në kujtesën e filmografisë shqiptare dhe për brezat që do të vijnë. Dhe padyshim që së bashku me Viktor Gjikën, Piramil Kanin, edhe shumë regjisor të tjerë të brezit të parë, do të kenë nderimin e tyre brez pas brezi, jo vetëm ne të gjeneratave që erdhen më vonë edhe që ishin pedagogët tanë, por edhe besoj që në kujtesën e kinematografisë shqiptare, Dimitër Agnosi do të jetë një emër që do të jetë në majat e veta në jetë jetëve. Është e vështirë të flasësh për Dimitrin, sepse Dimitri është në një pozicion midis themeluzve të kinemas shqiptare serioze, kinemas me pesha, të asaj që do mbete si klasikja tonë. E ndërto, Dimitri ka një individualitet të theksuar, presupozon një profesionist të pastër, që është përpjekur të rjetën e ti të thot fjallën me bindin e ti dhe gjej atë që duhet të thot. Përvesh një sensibiliteti artistik shumë të ndjeshëm që duket në temat që ka kapur, që duket e diçka, është dhe një personalitet si njeri që të bënder, të kesh mitësi, të kesh mundësi të takosh edhe të flasësh në çdo kohë të. Është një vulkan që akoma nuk e ka mbaruar lavën e tij për mua. Anagnosi është një regjisor i gjitha kohëve. Është një shkollë. Është një tempull, do të thoja, i kinemas shqiptare. Është ai që hodhi atë dritën e perspektivës dhe të asaj që shihet thellë brenda personalitetit shqiptar. Unë këte kam dhënë dy role që kam bërë me të, se si e përcilte, veçanisht tek filmi Lulkuqet mbi mure në rolin e mësuesit. Ai është një njohës shumë i mirë i dramaturgjisë, është dramaturg i mrekullueshëm, është një regjisor i madh, i cili i ka në unitet të tre elementet bazë të regjisurës. Atë që duhet të ketë një urë që të qëndroj fort, punën me dramaturgjin, punën me vizionin artistik edhe punën me aktorët. Në këtë të tretën, që unë do të thoja, është shumë e rëndësishme, Anagnosi solli një risi në kuptimin e adresimit dhe drejtimit të aktorëve në një lojë tjetër. U ndikua nga neorealizmi italian dhe kontributi i tij veçanërisht në interpretimin e aktorit në film, të krijimit karaktereve, morina karaktereve që ka, po të shikoni gjithë filmat e tij, është një kontribut i pashembull. Sigurisht, po të shikosh filmat e tij, ata janë filma që hynë si thua në fondin e art të kinemas. Unë nuk ka nevojë ti zëngoj. Anagnosi është maja e piramidës së artit kinematografisë shqiptar. Unë kam kujtimet të çuditshme me Taqo Anagnosin, kur erdi për parën herë në Shkodër, dhe kishin ardhë me vunë, me ba toka jonë. Jo për droda mjaftë që të mund të mërë të filja, për nuk e kishë menën të unë për të Roza. Edhe parën pytje që bana, thash, ashtë i martum këtë djala, i fejum atje në bashkimin të sovjetik, jo ashtë beqar, na fiku, i thash, dalin ata gratë, që kanë ardhë me pa rozën të kunore, nuri jesë që u dënë Shkodra me napat bardha, po na merë ka dhe këtë mrekulli që kena në teatër, po me gjitha të kur pashma në punën e ti të mrekullushme, që unë për fatë kam qenë dujerë zhuri me dy kryveprat e tia, qoftë nga prallë e kaluara, qoftë nga Lulkuqet mbi mure, dhe unë ulem gjoj për para këti talentit madhë, me gjithë që unë s'kam pas fatë me lujtë në njerë me të. Qëfar mund t'i thuash nga ekrani? Njëro i jetë gjatë, edhe sukses, edhe zdu që të flej aja koke madhe. Po të bëj filmat, sepse aji ka bë një roman jashtë zakonisht kuburja nga Europa, dhe unë mendoj, sa rri me shprejtë, se besoj të ka me marë, po njësë se nuk ndonë, për kundra dhe jemi shumë miqë, por besoj se aji duhet të gjiroj atë film. Të japë edhe një prep një knëcit jashtë zakonisht me kombi tonë. Një gotë verë për Taqon, në shenjë një mirë njohje,
absolutisht në shenjë mirënjohje për udhëheqësit shpirtëror për ne të asaj kohe. Këta ishin çuna të rinj, Viktori, Taqo, vinin nga një universitet gjigant që ishte për kinematografin, dhe me shumë qef mund them që ishin babalarët tanë. Mirënjohje vërtet për gjithë veprën e tij, një kënaqësi e zakonshme, është me vend, më duket me shumë vend, fjalët që shpesh s'kam pëlqyer kur i kam dëgjuar nga të tjerët që faleminderit që ekziston. Vërtet faleminderit që ekziston tash. Çfarë mendoni për ditëlindjet? Tash kur shohun numrat e dikë, di më vjen për të qartë, di dikë numrat e tij. Kur pastaj lëviz këtu e shofë di këtë që jo më nuk ka nevojë këtu për vend e tij për të qartë, sepse unë jam në rregull, di unë ushtrohem në dikë, di bëj shtërvitje gjithmonë. Pastaj këtu di gjithë ajo emocione, gjithë ajo gështimi që më dhanë kolegët, të gjithë që ishte aty, këtë është energji, këtë pozitive, këtë ndi që të bërnë ndi të jesh, të ndjesh vetën mirë, këtë ndi dhe fizikisht. Të duash jetën, të jetosh bukur atë, ka qënë një mision i Dimitër Anagnosit? Po jetën, pa dashur jetën, ndi, po veçim që me jetën duhet të ditë të përbalesh, të këtë kryosh edhe një raport, ndi, ashtu si shvjen, ashtu si shvjen, ndi, mi vjen me shia, vjen me era, po vjen me dill, një zësik, emocionet nuk duhet më ngrojnë. Cfar është e bukura për ju? O, ajo që emocionon, edhe. Ajo që emocionon, edhe. Ta shohësh këtë botë që jetojmë, këtë përditësi që e kemi të përbashkë të gjithë, po me syrin e një artisti, është fatë? Apo është një loj sakrifice sepse ti kërkon të shohësh më të bukurën dhe shef një realitet që është në të gjitha kohët e di, në të gjitha vëndet e di, këni ka, këni edhe emocione pozitive, ka dhe vështirësira, ka dhe varfëri, ka dhe uri, ka dhe krim, ka dhe vështirësira, po të shumë, e ti nuk e se si ti e të gjitha njëjtë njërëzit nuk përë. Sa të kanë ndihmuar jo e shkruara poezive, e shkruara e romanit, e shkruara që vazhdon dhe ne nuk i dim, vetëm bashkëshortja juaj mund t'i di ato të shkruat. Por të qënë i shliruar nga vetja, i plotësuar me veten? Tani, lapsi dhe letra mbajnë më të shumë, më mirë kë një gjë që ti të duket, pastaj as botohet, e ti është tjetër gjë, mund të ndodhi më vonë, mund të mos ndodhi fare, kështu që kam shkruar, me thënë të drejtën, kam shkruar, edhe besoj se diçka do të bëj këtë ditë me letërsinë, botohet diçka për të komunikuar këtë me popullin tim, këtë me intelektualet. A ka pasur momente në jetën tënde që je ndjerë brënda vetes, po zgjidh një fjallë të thjeshtë, krenar me veten? Fjallë krenar është në qikë... Kam ndjerë mirë vetën e di kur kam parë, do më thënë që njerëzit e di në rrugë këtë, në urojnë kësotë për filmën e gjithë kohënë, kjo është një knajsi. Në rinë se ke provuar asë njëherë me vete? Jo, për kundra si këtë, mund të bëjem aktore, në më i kejpë për këtë punë, jam aktore mirë, që mund dojmë ndi që... Të më në mirë, kur më thonë në këtë fjallë të mira, janë, këtë unë, 10 vjetë, 12 vjetë, 15 janë bërë ato vepra, këtë unë, dhe sot e di përse i shifën, edhe jashtë, kam jaftë trofe këti nga brëndën Shqipëria dhe jashtë, në festivalet e apsirët e evropiane. Njërzit e mundësur janë modest? Besoj në më të ndi kërën që modestia këtë në di në qofë se është e sinqerët, është vlerë, në qofë se është teatrë,
pastaj nuk është fortë. Sigurisht monologu është ai që më i sinqertë këtu, sepse kleni vetën tënde, se me tjerë gjithsesi diçka nuk do ta thuash ose do ta thuash but ose do ta thuash kryt. Kurse me vetën tënde je vëllai, do të mundi thuash ti çfarë do duash, edhe ai i pranon të gjitha. Me Roza Anagnosin tashmë kam rritur që ti jesh një lloj si me veten? Jo, këni, jo kam rritur, kemi qenë që nga fillimi këni. Kështu që kemi qenë një duet e dikë që ka funksionuar. Kjo është kritike e jeshtë zekonishtë e finë, sepse nuk le zonë e di me mandi, le zonë e zemër këni edhe. Më thëmë, unë bëjmë nervoze këtë dionë, pas të shofë, di, që kjo ka dritë. Po. Shpreje që jemi mbrehur të dy. A i dhe mune, jemi mbrehur të dy bashkë, dhe jemi një karosë që du të tërheqim e dikë, du të qojmë dherë në fundë e dikë. Unë kam tre një panë dhe një mbesë, dhe i theme, di tre papri princa dhe një princeshë, që po i kam largë e dikë, kemi largë e dikë. Po janë jargo gjatë do më në ditë tashurë të mjë. Me erdë, në vinë, që do mos e ndikë në datë Amerikës, nuk flasin Shqipë, po nuk e mësuar të sa fjallit, nuk e kuptohet fjallit nga ato që... Po që apër më që apër më hidot, po që kemë më ndikë, se këta do të jarojnë, nuk ka për ti. Jeta, të duket e gjata po e shkurtër? Ja kam bërë dhe zonjës tënë dhe këtë pyetje? Mua s'më duke të asë gjatë e se shkurtër, jetëm, asë mendoj do më thëmë për këte. Po që ka një fund, ka një fund e ti. Jo, nuk e kam thjesht e kjo që ka një fund, nuk e kam fare të këpundi, por kur përmëndim vejprat momentet e tjerë, thua që pas kam bërë. Kurse, kur këtim kokën pas, themi, se hape mbyllë sy t'iku. Ko a i kënë një gjithë si kënë një. Problemi është të dikë që mos t'i ki bosh, t'i ketë një ngarkesh, jo se do të bësh krimtari kërë shdo ditë, po ma mund t'kesh një atmosferë të veçante, një atmosferë kërë pozitive, që t'i jetë. Qofte dikë duke qeshërë, duke një, po dhe duke qarë, sepse një janë edhe emocione kërë nuk ka. A është detyrë artistit t'a lërë gjurëmën e vetë në kohë? Jo, për kjo është, në të gjithë jemi egoista, këtë ndë duham e dikë nëndi që të jetojmë edhe pas jetës fizike, të jetojmë edhe dikë në memorien artistike, këndi të popullit të ndë dikë. Kjo është, me ndoj unë kështë, sigurisht koha edhe rrjedhe, ikë, si lumi, por edhe ditë për ditë, me ndoj në gjithë. Sot është ditë me e mirë, edhe të jetojmë sot ditë me emocion, me të gjitha që ofron jetë, edhe mos mendojmë ndi shumë ndi, nëse koha ikën. Cila ka qënë dhe mbetet një loj motoje e gjithë jetës uaj artistike, edhe asaj personale? Koha është rrjedh, edhe problemi im, edhe dëshira ime është ndi që mos të rrjedh i këtë kotë, po të jetë e karkuar këtë me diqka. Të vogli, të rëndësishme, më të rëndësishme. Po, jo do më thënë kohë zero, nuk më përmaj. A lejot që zonja t'i putin dorën zotrive? Po. T'ja put pak dorën unë? Jo.